Nëpër rrugë, sot e motra, sot e në katun, shkoj shumë për mu pastru, se na më lejshin morrat, tu flejt nëpër shkallë, tu flejt nëpër shupat hallkut, tu flejt. Keni thënë që keni fjetë në kontinierë nëse? Kom flejt, Sadri, në trafë të rrymës kom flejt. Dimnit. U kon një trafë Mitrovicë, është mas shtëpisë madhro, për mu nxe me pas nxem, jom hi te telat e strujës e kom rreziku edhe jetën tem. Masanej i bona, i bona 18, hala pa i bo 18 vjet, ka lufta në Preshevë, mu duhet me shkue, ushtar jom konë në Preshevë, jom konë Maqedoni, ushtar, s'kisha ku me flejt. Ma mirë thash të shkoj qatje, të jepi jetën për, qit, për shqiptari të jepi, po shyqyr Zoti, u mrujti Zoti, e u ktheva, shnosh e mirë, jam, po, nuk më ndajtën asnjëherë tortura pej pune, punën e ronë, si pa shkollë njeri, si s'kena pas as, s'na lejke as me shku në shkollë, ti, Sadri. Kush vjera? Njerë ka, veç në tortur, kum pas, shkoj ke baba jem, rahmetlia, shkoj ke në punë, i lejke 20 marka në mashinë të lamjes, mi mashinë të lamjes, njerë ka i kap kishtike në llap, kur vi ke baba për pune, ku është në ku, a keni hangër, a keni pi, jo vëlla i kanë vjedh fëmija. Kap në qitë ke përjashtë, veç unë edhe një vëlla jami, na konë në qitë ke përjashtë, se këta tjerë të martum, shyqyr Zoti. Diq baba. I lam do dyre, do në tulla, do bloka, i la ndima që i morëm mas luftës me edhe janë. Edhe më thirë kjo njerë ka, apet une, kishim i bo, do, një të mirë mi a bo. Thot, Fidan, kështu gjoma një njeri t'ja shes që ta bloka, që të tulla, unë si zemër, veç për hatër që asaj motrës që e kam për i babe. Unë jetojsha rrugëve, apet, hajt ti një moj, t'ja, ja gjeta njerin, mi ja ble tullat e mi ja ble blokat e mi ja ble këto. Ajo kërk policin ma thirri. Në zona të mi vjedh blokat, të mi vjedh. Apet tortur, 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 tortur. Po është gjallë e sot, Fidan? Sot është gjallë. Që raport e ki me ta? Kur fare? Po për babën, a je mërzit kur të ka vdek? Për babën ju mërzit. S'di që me thonë. Një... S'di, 80%, jo 20% po. Pse? Pse? Kom pas dhe tortura shumë të mëdha prej tina. Ka rrej me shlaf, e me qa ka gjetë në dorë, ka me bish sakice, me bish kacije, me jam konë të flet në shupë tem, të shpia jem, u ardhë, më ka hi shlaf, edhe kujshit që tash me shku mi vetë, e ka një edhe brimën tem. Veç ka desht që mi lonë lirë këto krejt atë pasuni kanë hongër nëpër detna, nëpër vajna, deri mo s'patën edhe një copë shpije që ato ja ka lonë kësoj njerkës. E pse keni thonë në një nga intervistat tuaja, ke thonë që me mujtë i kisha gjujtë dhe ala, është e ronë kjo për... Po për që ata, unë po të thëmë që mu ka plas shpirti, nuk e ke vujti, vujtjen teme, se ke provu ti, vujtjen teme, që ku vujtë unë. Nashta kum fol gabim, në të nxehtë jam konë, se prind, sot e tutje prind, prindin nuk i thuhet ashtu. Po jam i konë i nxehtë se Sadri une, edhe vllau jam, veç dhunë, nashtike me qelë gropen, merke ka pas qyreq. Shkymt, a din çfarë qyreqi i shkymt? Po, po. Ka pas qyreq shkymt, ai e merrke bosin e qyreqit, e thojke çile gropën 2 metra, të shymëm qyreqin, veç torturë me na bo. E, sot atë dit, pej punës, t'ronë, jo pej punës që kum bo te shpia, se kurrë s'i kum ra pishman që kum bo në punë te shpia, po Edhe tash e tutje deri deri që tash që mo nuk muj me lëviz. E po thotë që ekipi tortura? Krejt prej tor, pej tortura, pej pej ftofti kum flejt nëpër shupa, kum flejt nëpër kamiona në pjacë, kum flejt nëpër tezga të pjacit, kum flejt çdo dy javë më duke me shku herë te tezja në katun e kum pas tezën e kam të martume për mixhë, më ka këqyrë, e kom pas motrat, jom shku.